Blerjet e energjis elektrike në tregun e lirë kanë kapur shifrën e 278 milion eurove për gjatë vitit 2021. Muat me sasin më të lartë e energjis të importuar rezultojnë të tori dhe nëntori të karakterizuar nga një niveli ullët i reshjeve dhe të shmime dhe larta në bursa. Si pas të dhënave zyrtare të oshe, vlera mesatare e blerjes për megavator mbetet e lartë me luhatje të vogla në djetor, ku të mesatar për megavat zbriti në 252 euro. Gjistësi, kjo vlerë është 5 herë më e lartë se e vitit të kaluar. Si pas ekspertit e ekonomisë Klodian Muqo, duke par impaktin e importeve të energjisë elektrike në vend, qeveria duhet të optimizoj konsumin e brendshëm dhe të marri masa për reduktimin e përdorimit të energjisë. Letë të temi me përkesimin e performansës financiare të tyre dhe kjo performansë pritet që të vazhdojë edhe për gjatë, për gjatë vitit në vijim, sepse të e të energjisë me shumë gjasën nuk kam përtu këthyrë tashmë jo më në ato nivele që ishin para para shtatorit të 2021-shit. Aktualisht vendi hyn siguron vet 2/3 të tretat e nevojave për energji elektrike nga hidrocentralet ndërsa 1/3 blihet në tregun e lirë.